E për t'ju kthyer analogjive, ka një analogji edhe më të fortë midis carit që ulet në fronin e Kremlinit të ditëve tona dhe kasapit që mbante pozicionin e komandantit përgjithshëm të Serbisë gjatë luftës në Kosovë. Janë dy kombe me të drejtën për të jetuar të lirë në tokën e tyre, me gjuhën e tyre, me historinë e tyre, me kulturën e tyre, të përndjekur nga të njëjtë demon të së shkuarës, maskuar si operacione të posaçme ushtarake. Dhe ka dy tiran të dëshpëruar, një i vdekur e tjetri që luan me vdekjen, duke ju qepur vizioneve të madhështisë të shkuarës për të manipuluar vetë qytetarët e vetë në një nënshtrim vdekje prurës. Do t'ju kursej mësimet e historisë, pasin fundit, lloj historisë që po përmendim këtu, zorse është histori. Është një kujtesë e gjallë tek të gjithë europianët. Të gjithëve ju kujtohet ndikimi shkatërruesi i shpërbërjes së Jugosllavisë në fund të luftës së ftohtë. Të gjithëve ju kujtohet se si Ballkani Perëndimor, cepi më i varfër e më shpërthyes i Evropës, luftonte për politike midis jetës së vdekjes. Të gjithëve ju kujtohet se si dekada e tensioni brenda një rajoni të përçarë thellësisht nga etnia, teja, ideologjit, kulminoi në lindjen e 7 vendeve të pavarura. Dhe të gjithëve ju kujtohet procesi i brishti paqes që vijoi një proces që ashtu si ngjarjet e fundit në Ukrainë vazhdojnë të na mësojnë çdo ditë, do të ishte marrëzi të merrej i mirëqen.